Ani se ka kaluar një kohë, ani se ke arrit një moshë, ka mundësi, nuk duhet njeriu të dorëzohet asnjëherë, nuk duhet njeriu të dëshpërohet asnjëherë. Ke arritur një moshë mirë, po ende nuk di të lexosh Kur'an, ka mundësi të realizohet. Ende nuk i di disa ibadete, ka mundësi të realizohen. Ende nuk di me ba disa dhikër dhe duaja dhe lutje që kanë ardhë në argumente, ka mundësi të veprohen, ani se kanë kaluar disa vite, ani se ndoshta e kaluara yte është ndryshe, ka mundësi që ti sot e tutje të ish komplet ndryshe. Shikoj sahabet, shikoj ata të cilët janë modeli ma i mirë i sakrificës, i durimit, i përvojës, i sjelljes, i edukimit, i diturisë, i mësimit, i çdo gjëje tjetër që ne duhet ata t'i kemi përpara. Duhet ata t'i kemi yje të cilët e ndriçojnë rrugën tonë.